Islami në përmjet haditheve 3. Veprat e mira Punë e mirë, sielje korekte Në bëz të trasmetimit e buhureres, i dërguar i Allahut pa që qoftë në bitë ka urdhruar. Allahu nuk shë dhe pasurin tuaj, por vetëm veprat dhe zemrat tuaj Rëfen Abdullah i bën e bubekri, Si pasasaj që kam dëgjuar nga Enesi ibn Maliku, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka urdhëruar kështu. Tri gjëra e ndjekin të vdekurin deri në varr. Dy prej tyre kthehen dhe ngelet vetëm njëra. Ata e ndjekin familja, pasuria dhe veprat. Familja dhe pasuria kthehen kurse veprat mbeten me të. Si pas trasmetimit të përsil nga Abdullah i bën busri, një beduin e pyeti për i kamberin pa që e qofën bë të. O i dërguar i Allahut, kush është njeri u më i mirë? I dërguar i Allahut pa që e qofën bë të tha. A i që ka jetë, hymër të gjatë dhe vepratë mira. Si pas trasmetimit të përsil nga e buhurejre, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka thënë Shpejtoni të bëni vepra të mira para se të shfaqen sprovat fitnet që u ngjajnë në të vërtetë si katrani sepse në kohë të tilla njeriu do të gdhihet besimtar e mbrëmja do të gjej jo besimtar ose do të ngryset besimtar e do të gdhihet jo besimtar të tillët do ta shesin fenë tyre për përfitimet kësaj bote. Sipas transmetimit të Abu Hurairës, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka urdhëruar kështu. Allahu i madhërisëm ka urdhëruar kështu. Për robët e mi dhe për mir kam përgatitur gjëra që syri nuk i ka parë, veshi nuk i ka dëgjuar dhe mendja nuk i ka përfytyruar. Sad Ibn Ebi Wekasi, një prej muslimanve të pari cili e pati pranuar fen islame në moshën 17 vjeqare, e rëfen kështu një kujtim të ti për të dërguari në Allahut. I dërguari i Allahut, pa që qofë në bitë, në vitin e haqjit fundit, pa t'i ardhur për vizit të kun dhe me që gjendja ime shëndetësore ishte përkeqësuar, i thash. O i dërguari i Allahut! si që she dhe vetë, gjendje i me shëndetsore është vështirësuar. Unë kam disa pasuri, përveç një vajze, të rashgjimtar të, të tjerë nuk kam. A mund t'ja blëmosh dy të tretat e pasuris që kam? I dërguar i Allahut pa që e qofën bëjtë të tha, jo, dhe pas të i shtoj. Një të tretën mund t'a shpërndash, madje edhe një të tretë a shumë është shumë më mirë që trashëgimtarët e tu ti lësh të pasur se sa të varfër që të ushtrin dorën të tjerëve. Çdo nafaq, lëmosh që jep për hir të Allahut, qoftë edhe një kafshat që ia jep gruas tënde të sjellë së vapa. Ju drejtova o i dërguar i Allahut, shokët e mi do vinë bashkë me ty në Medinë, vallë mua do të më lini pas. Pe i kamberi pa që qofë në bitë të tha, nuk do të lihesh pas, do të bëshpun edhe më të mira dhe do të ngrihet pozitat e ka lahu. Shpresojmë se do të vazhdosh të jetosh dhe shëqërit saktuara e nde do të përfitojnë prej teje, e të tjera, armiqt, do të dëmtohen. Kjo dëshirë dhe shpreset të dërguarit Allahut do të realizohi, Sëdh i bën e bu u akasi, i cili brengosej se do të vdiste në mek, jetoj deri në vitin 55 hijri dhe vazhdoj të bënde edhe shumë veprat mirë. Ashtu si që pati luet u rol aktiv dhe të rëndësishëm në betejet e bedrit dhe të uhudit, si komandanti madhë dhe si gjeni u shtarak, do t'i shpartalon të sasanidët në betejën e kadisijes dhe do t'i shliron të medajinin Tokët e qëlliruarat të Irakut do të kalon në duart e muslimanëve kurse Sadi do të bëjë një smëtar i organizimit dhe institucionalizimeve të atjeshme si dhe do të themelon të qytetin e kufes qëndër e rëndësishme e shkencës dhe e kulturës. Kto që në vetëm disa nga veprët e mira që Sadi la pas vetës. Vepra e mirë me përdorimin e përhapur që ka në terminologjinë fetare, ka do me thënjen e respektimit dhe adhurimit të Allahut të madhërishëm së pari, si dhe të punve që bëhe në dobi të robrëve të Allahut. Gjdo pun që është halal dhe legjitime nëse bëhet drejt, sakt me sinceritet cilësohet si vepër e mirë. Në shumë ajete dhe hadithe me nocionin amel vepër, Nën kuptohen adhurimet e ndryshme që bëhen për të fituar më shumë shpërblim se vapë. Por nuk duhet haruar se nocioni dhe e mirë ka një gamë shumë më të gjërë se kaqë. Allahu i madhërishëm në afro një qinda jetë e thotë, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, duke i përmendur bashkë besimin dhe punë të mira. Cilësimi ata që bëjnë vepra të mira, Kuranore, në ajetet kuranore, para se gjitha është nën kupton adhurimet dhe të gjitha punët dhe sielit e dobishme e pozitive. Veprët e mira se bashku me besimin tregojnë botë kuptimin e muslimanit për jetën, moralin e ti të punës dhe filozofin e produktivitetit. Në këtë kuadrë, gjdo profesionist duhet të bëj mirë punën e ti, duhet që ti japë hakun shërbimit, në mënyrë që të fitoj në rrugë legjitime, halal. Prandaj besimi dhe veprat e mira duhet të orientojnë individin drejt sjellëve të moralshme dhe të përgjegjshme, drejt ruajtjes së të drejtave reciproke. Kjo është një normë që vlen si për ortakët, partnerët, ashtu edhe për blerësin e përshitësin. Po ashtu, edhe puna, veprimtaria dhe, dhe prodhimi i besimtarit dhe përmirë, duhet të jetë e drejtë dhe sinqertë. Për këtë arsye, edhe i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, duke thënë se sa lezet ka pasuria e mirë për njeriu të mirë, ka lëvduar veprimin e mirë dhe fitimin e tij legjitim, sepse puna jo e mirë do ta dëmtojë palën tjetër, eksisoi do të sill shkelje të së drejtës së tjetrit, kurse fitimi i pa padrejtë dhe jo legjitim, haram, do të ndikojë negativisht edhe në adhurimet e personit prandaj ai që nuk e ka punën të mirë, edhe vet kurr nuk do të arrijë të jetë prej të mirëve. Ka edhe shumë ajete të tjera që konfirmojnë se nocioni i veprës së mirë ka një tërësi të gjerë kuptimore. Për shembull, kur Allahu i Madhrishëm më një herë pasi e urdhëron Daudin për të prodhuar parzmore prej hekuri, i drejtohet Daudit dhe familjes së tij me urdhrin dhe bëni punë të mira duke vrejtur se parzmorët duhet të bëshin të qëndrueshëm. Vepra e mirë për muslimanët nuk është një rrugë që sjell vetëm lumturinë e jetës amshuar, por dhe mundësinë për një jetë plot me bukuri të kësaj bote. Cili ndo mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë që të kalojë jetë të bukur, dhe do të ashpërblejmë si pas veprave më të mira që ka bërë. Si të shihet, në këta jetë theksohet se besimi dhe veprat e mira, para së gjithësh, do të sildin një jetë të bukur të kësaj bote. Në këtë kuadrë, edhe urdhri i Allahut më dhërishëm, pas të uratit, ne shpalëm edhe në zëbur, se tokën do të trashgoj në robrit e mitë mirë, Shpallos faktin se sovraniteti i tokës është e drejt që u takon ekskluzivisht individve dhe shëqërive vepër mira. Atyre prej jush që besojnë dhe që bëjnë veprat mira, Allahu u ka premtuar se do t'i bëj më këmës në tokë, ashtu si që i ka bërë ata para tyre, se do t'u aforcoj fene tyre me cilin a i është i knaqur dhe se frikën do t'u a shëndrojnë siguri. Le më adhurojnë mua, e të mos më shokjerojnë asgjë në adhurim. Jo vetëm veprat, por edhe njerëzit janë të mirë. Të kesh fëmi të mirë është arsye për të qenë mirë njohës. Nëse në adhuron pasardhës të mirë, do të të jemi vërtet mirë njohës. Fëmijët e prinderve bëmirës ndonjëherë mund të bëjnë punë jo të mirë. Kështu, qëndrimi i birit të nuhut, i cili nuk ja vuri veshin për gjërimit të tatit dhe me gjithë e pas të hin, nuk hipi në anije në shpëtimit, në gjuhën kura është cilësuar si punë jo e mirë. Në anën tjetër, ata që besojnë dhe bëjnë veprat mira, cilësohen si më të mirët e kryesave. Në kuranin në famë lartë, Urdhrohet, e kush flet më bukur se a i që i fton njerëzit tek Allahu, bën veprat mira dhe thot, unë vërtet jam musliman, edhe fjala e urt, mos i shi gunën, por punën, konsiston po në këtë kuptimësi. Allahu i madhrishëm atyre që duan të nderohen e të respektohen në këtë jetë dhe në të përtejmen, për të arritur këtë pozit, u mëson dy rrugë, fjalë të bukur dhe veprat të mira. Besimi dhe veprat e mira janë dy kriteret më të rëndësishme që të regojnë vlerën e njeriu të ka Allahu i madhruar. As pasuria juaj, as fëmijë të uoj, nuk do t'ju afrojnë më shumë dhe ne, por vetëm ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira e meritojnë këtë. Ata do të kenë shpërblim të shumë fisht për atë që kanë bërë dhe do të jenë sigurt në banesat e larta, në xhenet.